I pari që u dëgjuat të thot se marveshja mes Macedonisë dhe Kosovës për rrugën Tetov-Prizren duhet të kaloj edhe në kuvent, ishte kryetari Tetovës, piese koalicionit Vlen, Bilal Kasami në muaj ngusht. Kuvendi ka qenë pushim veror, besoj që nga momenti kur do të rikthehen deputetet, do të vazhdoj procedure e ratifikimit të marveshjes në kuvend. Por një javë më pas, më 4 shtator, këtë demantoi zëvendës ministria e transportit Kalterina Zekolli Shaqiri. Kryeministri Kurti i Kosovës ka publikuar që atje në një pjesë kanë filluar punët, ndërkaq te ne nuk ka kaluar akoma ratifikimi i marrëveshjes në kuvend apo i tenderimit. Nuk duhet të kalojë në kuvend tek neve, nuk është nevojshme. E ka thënë zoti Kasami, nuk do kalojë në kuvend. Po një muaj pas kësaj deklarate, sërish një përgjigje e njëjtë me atë të Kasamit. Zëvendës drejtori ndërmarrjes rrugët shtetërore, Nazim Taipi, tha se duhet ratifikim në kuvend. Folur shumë edhe ratifikimi i marrëveshjes në kuvend. Në këtë aspekt të procedurave është kry kjo? Në... Se ka pas deklaratat ndryshme të bëjnë konfuz dhe nuk e merr vesh. Jo, ai duhet të kaluaj në kuvend dhe normalisht pritet që të ratifikohet në kuvend. Kasamin e pyetëm sërish. Por sot ishte më i rezervuar për të dhënë përgjigje më konkrete. Sot kam takim me Ministrin e Transportit edhe njëre përsëris. Nuk kam informata të detajuara sepse ka qenë përgjegjësi e qeverisë. Sot kam takim me Ministrin e Transportit, do të siguroj informata më konkrete se deri ku janë procedurat. Ish zëvendës Ministri i Transportit që e kanë nënshkruar marrëveshjen me Kosovën, Bekim Recepi, këto deklarata kundërthënëse të zyrtarëve i quan gafa nga padia dhe shton se marrëveshja është e asaj natyre që nuk kërkon ratifikim në kuvend. Marrëveshja e nënshkruar përcakton që tuneli i cili është në vjen kufitare të bashkëfinansohet me palën kosovare. Kurse sa i takon pjesës tjetër të trases nga fillimi i trases deri në fundin e tunelit nga para nga Maqedonia e Veriut, ajo vetëm mund të fillohet, të projektohet dhe të ndërtohet. Ne në këtë drejtim qeveria jo legjitime është në ngjecje për shkak se edhe në programin qeverisës nuk parashikohet asnjë projekt për realizim të sidomos të projekteve të cilët i kemi filluar në pjesën shqiptare. E ministri aktuali transportit Aleksandar Nikoloski tha se për këtë rrugë, përveç marrëveshjes së nënshkruar, fotografimeve dhe deklaratave të dhëna, qeverisja e kaluar nuk ka bërë asgjë për magistralen Tetov-Prizren. Vo voj moment, nema niti projekt, o bezbeden o zatoj pat, niti finansiranje, niti izveduvač, a prethodnata vlada, odnosno duj da bidam podirekten, mo predstavuje še ka kutira da će počne. Nikoloski siguroj se rruga Tetov-Prizren do të ndërtohet dhe se janë duke punuar për këtë.